Ka patur një pritshmëri se drejtësia e re zoti Spahiu do të pastronte edhe klasën politike nga të korruptuarit. Mendoni se mund të arrin këtë gjë disa prokurorë dhe gjykatës, a nuk do duhet jetë një detyre vetë klasës politike, që në fakt është edhe pushteti më i fuqishëm jo vetëm në Shqipëri, po kudo? Unë mendoj që ka dy probleme. Së pari, mendoj që politika në Shqipëri është shumë e fortë. Vazhdon mentaliteti komunist që partia është shteti. Do më tënë, këto dy parti politike në Shqipëri, këto dy parti e gjysë politike në Shqipëri, janë aqë fuqishme sa ato kontrollojnë median, biznesin, ekonomin, tenderat, prokurimet, pasurit kombëtare, asetet, dhe kjo e ka penguar dhe e ka minuar demokracinë në Shqipëri. Dhe padyshim që drejtësia është shumë e dobët për ballë kësaj. Fatkeqësisht unë duhet dalë në një konkluzion që ende nuk ka prokuror dhe gjyqtar shqiptar që të hetojnë dhe arrestojnë kryeministra dhe president. Fatkeqësisht në qoftë se nuk do ndodhë, domethënë ne kemi qenë mbështetës shumë të fuqishëm sepse ka një projekt amerikan për SPAC-un dhe unë jam nga ata që e shoh pozitivisht dhe mendoj që do të ketë hapa konkret, sepse ka një lloj imuniteti shumë të fuqishëm, por janë vend presion. Njerëzit duhet kuptojnë që në një vend të vogël si Shqipëria, prokurorët dhe gjyqtarët ndjehen shumë të kërcënuar. Ndjehen të kërcënuar dhe kanë të pamundur që të arrijnë në nivelet e kryeministrit dhe presidentit.